It's a bit too tight though. Për Zoti madh. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët sërish në kanalin tim. Unë quhem Majlinda, për ju që keni rastisur e më shikoni për herë të parë. Dhe ju që jeni gjithmonë këtu, mirë se u rikthyet sërish në kanalin tim. Kemi filluar punërat edhe shkollërat një ditë dhe duket sikur ka kaluar një javë. Ishte tmerrësisht shumë ftohtë. Tani pemën nuk filmuam ne, por. No, don't move it, o mam, se është e rëndë, hajde vishu ti. E kanë hequr mbrëm. Roeli, Alina kanë hequr topat, Erioni hoqi gjithë pemën. Nuk e di, u këputa, isha shumë e pajatur në darkë. Nuk e di sepse. So, Nuk e di. what happened? I don't know. Edhe e kam pak fytin kështu si çuditshëm. Nuk është se kisha ftohtë, se isha veshur shumë trash, por nuk e di. Kështu që kanë hequr ata pemën dhe nuk kam filmuar. Sot kam vënë vetëm krem dielli, thot Reli, pse ke bë fytyrën kështu. E shikon, kam vënë krem që ta mbroj nga dielli. Nuk i kam bërë ndonjë gjë, pastaj Po unë nuk nuk e ka kam diell. fytyrën të bukur si ti. Nuk Të ka drejtë diell. ke ti, po dielli ekziston edhe pas reve dhe na dëmton lëkurën, duhet gjithmonë ta mbrojmë. Apo Roeli? Edhe Roeli duhet? Vi shumë mi Alina. Nuk është dandaliqe. Që është dandaliqe? Ule jakën mi ma, mos e mbyll, do me mbyll dhe atë të tretën. No. Edhe unë nga që do hiqja pemën, thash do më prishen thonjtë se i kisha nisur t'i prish, i prisha të gjitha, kështu që me këtë rast bëra thonjë të rinj, ta mbuloj pak. Shko mi vishu se do të lidh flokët, shpejt, se shiko si je si një bubuzhel. Bubuzheli më i bukur në botë. Apo? Tani këto janë thonjtë e mi prap, kështu që është mirë sepse ato tipsat ti prishin thonjtë. Edhe këto janë thonjtë e Roelit. Do ja bëj unë me ngjyrë të çfarë ngjyre do t'i bëj? No. Yes. No. Oh, të hoj këtë dorën e vockël. Kam vënë supën për drek. Sup do ketë sot për darkë. No. Fjala sup është sikur thua një dënim të shtëpia jonë, domethënë. No. Mbaroi dhe lavatriçja. Ku e le jumperin me mama? Thot ka rënë në autobus. Toka? Të cila tokë? So my ime. Oh my God. Roel, you need to do the Edhe do nxjerr rrobat nga lavatriçja. Tani kemi dhe çerekore, derisa të shkojmë te autobusi, që të shkojmë në Not kohë. relaxing music. Edhe po dëgjojmë pak relaxing music. Po çfarë të dëgjojmë, Roel? Like this music. Është shi sot edhe ftohtë. Mum, tomorrow. Jemi veshur si snowman. Ha, mam. Snowman zvishet fare, në fakt. Is it my piece? Three plus four. Bo mi mam se kaq sa ka vesh edhe çantën. Mbaj Alina se kam dorezën time. Është -5 edhe ju keni prap energji. Po bie por sa qef. Inshallah do vazhdoj kështu të bjerë shumë e më shumë. Erdhëm ne në shtëpi. Sa copë ka ngre, Roel? Okej. Morëm buk e Sainsbury, brokoli edhe lulelakër. Mora një dy panine, më të bëj sandwich këtyre, nuk e di. Qa keni? E mora një dy kështu si fish fingers, se s'po më vjen. Edhe kaq. Do hamë këto baklava, e do bëj një kafe, do heq pemën e vitit të ri, do bëj thonjt, I'm gonna help you. edhe duhet bëj darkën. What more energy is chocolate? I'm putting my shoes on. Që shoes? Këto janë super çizmet nga Shein, Shein, që i thoni ju. Edhe po i teston Alina për para. Thank you for. E, këtej, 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 se do mi prishësh, hajde këtej. It's a bit too tight though. E, për. Zoti madh, Alina. Hiqi tani. No. Të ri pak me. Po mund t'i mbash vetëm këtu, ku të shikoj unë. Si ishte dita e parë e shkollës njëherë? S'na ke bë update fare. Tiring day. Tiring? Sorting day. Sorting? What did you sort? Like problems. Wow, po ti zgjidh gjitha problemet. A bërë ndonjë problem? Did you make any? No. Sure? Yeah. Bravo. And a fun day, but Fun day, okay. AD said that Shqip, shqip, nuk kuptojnë këto anglisht. No. AD said Prit, Alina, se mu dogj ushqimi. Yourself. Yeah. Oh. And E ke këtu, mami. Këto janë pijet tona për pasdite. Çokoladë ngrohtë për Roelin, mini kafja ime, edhe Çaj për këto mu. Do bëjmë çaj për Alinën, se Alina nuk e ka qef çokoladën e ngrohtë që bëhet në shtëpi, as në kafe. Edhe kjo në është fakt. water. Po, është ujë i valuar ky. Prit, mos e lëviz akoma, edhe do ulemi në divan të shikojmë një film. Kështu. Erdhëm në shtëpi goxha herët edhe hangra, kisha shumë uri. Edhe tani do ulemi të rrim aty. Po, Pak më po, vonë, po do first bëjmë we need to detyra, wait until- Pak fare. Ti tregoj këtë që nuk mbaj mend a e kam marrë falas në Temu apo e kam porositur, po shumë e lirë. Është disi kështu. Dhe po mendoj ta vendos tek dhoma e Alinës. Mom, is it done? Këti pse kanë futur. Prit, mam, edhe këtë krehrin. Mbase për t'i krehur këto, nuk e di, se nuk mbaj mend të kem porositur ndonjë krehër, nuk e di, domethënë. Këto i vura që t'i hanin në mëngjes, me që hëngrën cornflakes sot, po Roeli hëngri pak arra, Elina hëngri një, No. edhe na fal, Alina, dy. Kem ngrënë dy. Kam ngrënë shumë baklava. Alina më nxori rrobat nga Is it done? tharsja. Is it done? E i bën një ndihmëse shumë e mirë ti, ndihmon shumë mamin. Is it done, Mom? Oh! No! Nuk dua të ma derdh. Alina, më trego qa po pi ti. Mama, you're not. Po ti? You're not talking. Okej, po Hot ti? chocolate. Roel hot chocolate. Të lutem mbajmë të Edhe dy mami duart. kafe. Edhe mami kafe, jemi ulur këtu, na kam mbuluar Roeli me batanien e tij. Edhe do shikojmë një film. Injoroni rrëmujën andej, po qa filmi është ky, o mam? Si e ka titullin, si quhet filmi? Që thoni ju, kisha punë për të bërë sonte, për të sort out disa gjëra. Edhe, okej, nuk bëra gjë se i kisha që nga më përpara, pak a shumë. Kështu që hajt më, po themi, por shumë plane kisha për sot që nuk i bëra. Ora 10. E lodhur? Po, jo, jo aq shumë. Hoqa dhe të varësen e që i kisha me drerin, do me thënë ajo mund të vendosë edhe gjatë vitit, po më është fiksuar mua, sigurisht vetëm për vitin e ri. Dhe vura këtë Hamsa's Hand. Unë pastaj e kam, pasi e kam marrë këtë varësen, më ka bërë motra dhurat kur kishte ardhur një herë në Greqi, tek një nga ato pazaret më të famshme afër qendrës, më duket. Është flori i bardhë, nuk e di, po e kam shumë qef, Hamsa's Hand, që ka këtë si sy magjik, po ka kuptim më të zgjeruar që anyway që rëndësi ka. Rëndësi ka punët e mia që nuk i mbarova sonte, kështu që duhet të shkoj nesër më herët, të dal më herët nga shtëpia, por Roelit po i lëviz një, i ka rënë ky dhëmbi këtu. Tjetri këtu, i ka dal tjetri nga poshtë i riu. Dhe ky ka shkuar kështu. Përpara. Kur e çuam te dentisti normalisht nuk ja heqin se është dhëmbi qumështit i bie vet, si dentistët këtu. Por besoj sepse është duhet t'i bëjnë injection, mpirje dhe dentistat janë falas për fëmijët edhe për deri në moshë 16 vjeç, kështu që nuk është se të bëjnë ndonjë shpenzime ekstra ato kur nuk ka dhimbje, infeksion ose ndonjë gjë kështu. Anyway, nuk ja hoqën. Edhe ky i ra kur ishim te lodrat për pushime. Po i lëviste tjetri poshtë, se dy i kanë rënë poshtë me kohë, i ka të rinj do me thënë. Po e lëviste, lëviste, ulën për të fjetur nga ora 7:20, edhe vetëm kur vjen këtu nga ora 8, pastaj duke e qarë, oh, po më lëviz, po më bie, dhe e kishte hequr, kishte shtyrë nga brenda, dhe ti kur ngel vetëm një fije për të rënë, një fije vockël, edhe ishte kthyer dhëmbi kështu, horizontal, edhe nuk dëgjonte. Qante, i thoja ma le ta bëj unë. Edhe ishte ulur te krevati kështu drejt, tha nuk do flej sonte unë, se do më kaloj te barku. I thash s'ka që edhe po të kaloj te barku. Edhe rrinte kështu, i mbylleshin sytë, i shkonte koka anash, kryej direkt. Qante prapë erdhi te divani, njëra tjetra, po ashtu filloi dhe Alina pastaj, se ju iku gjumi, ti rri vetëm me Roelin, pse s'rri me mua. Do të shkoja të pushoja dhe atë. Edhe kur i kap kështu do me thënë, sidomos Alinën e qara, po tjetë Roeli, nuk e di, është si ajo nothing beats a Jet2 holiday. Nothing beats Alina crying kur është xhelose për Roelin. Edhe mu desh të shkoja të pushoja dhe Alinën, e ti thoja që ju dua të dyve një lloj, po kur njëri është smur, me atë do jem. Duhet ta dish këtë gjë, kur të bjeri ty dhëmbi, do t'jem me ty. Kur je ti smur, më shumë do jem me ty, kështu që pastaj erdhi te divani Roeli, fjeti pak te prehri im, i thasha të çoj te krevati se nuk do të kaloj te barku. Tha, a më premton? Tani që t'i thoja unë të premtoj, se dhe mund ta kaloj, ta gëlltisi natën. I thash kështu lexova, kështu thot shkenca. Sepse natën nuk e lëviz gojën, kështu që nuk e di. A do zgjohet nesër, do i bjerë, nuk e di, vetëm tha, do i thuash mësueses që kam qenë shumë i lodhur sonte dhe nuk kam fjetur mirë. Se Roeli gjumin e ka shumë të nevojshëm. Do me thënë, you can tell kur mund ta kuptosh shumë mirë kur ai nuk ka fjetur gjumë siç duhet. Anyway, iku dhe darka për sonte, s'përa që kisha në plan, por është okej, mjafton të jemi me shëndet, mirë. Janë gjëra që mund të bëhen. Erioni e bëri vetë pulën në air fryer, që ta marri te puna, unë bëra pilafin, ai bëri pulën me patatet. Kurse unë do marr supën që kisha bërë për sot, për në shtëpi. Do e marr dhe nesër, do me thënë, për drekë te puna. Edhe kështu. Këtë kostumin e gjumit, dhe pse duket kështu si me gjërat vitit ri, me verë të ngrohtë, që thot këtu. Mua më pëlqen, kështu që do e mbaj, nuk do e fus me gjërat e vitit të ri, do e mbaj derisa të ngrohet koha, sepse kam shumë qef këtë materialin si velvet. Është shumë i butë. Edhe natën e mirë për sonte, shihemi nesër. Ta shohim si do zgjohemi nesër edhe ato dal dot më përpara që të bëj çfarë kam në plan për të bërë. Ami Alina, si zgjohemi me sy të kuq o zot. Edhe kam fjetur gjithë natën, po më duket se është nga gripi a çfarë është ky. Po ti Alina si i ke syt? Kuq apo blu? Blu. Blu. Roeli i ra dhëmbi. Natën tha më duket se e gëlltita poshtë. Po normal që s'gëlltitet ai se ndjehet. Edhe kërkuam aty te krevati i gjetëm te organi. Del me E prem këtë pjesën që donte ta shpjegonte Alina se mund të dali me jashtëqitje nëse e kalon poshtë. Po në gjuhë fëmijësh. Edhe po e enjte sot. Kemi dhe nesër, pas nesër futboll. Qenka si natë, ora 8, fiks si natën. Nuk i paskan fikur dritat akoma, s'i kanë hequr dritat akoma. E ndroi tani nga të binte borë, shi. Kishte shumë kohë në fakt pa rënë edhe nuk jemi mësuar, ishte shumë qull jashtë. Shumë qull. Anyway, unë bëra kafen time. Edhe do ulem ta pi këtu një herë të pushoj pak, mbase do lyej flokët pastaj se janë bërë dhe për t'u larë, i ka bërë dhe shiu tani skandal. Po ditët e enjte i kemi goxha të vështira, se nuk e kemi mësuesen kryesore pasdite, sepse secila nga mësueset që janë um, kryesore, kanë një pasdite ose një para gjysëm dite, domethënë, që të bëjnë të punojnë ose nga shtëpia ose nga kanë një dhomë te shkolla që mund të rrinë edhe punojnë, bëjnë gjitha punët që duhet bëjnë në kompjuter. Se normalisht ka shumë gjëra, raporte, gjëra për të plotësuar, kështu që ditët e enjta pasdite janë shumë të lodhshme për ne, sidomos kur kishim ato clubs që bënim, të cilat do t'i bëjmë prap, me sa duket. Na kërkuan që t'i bëjmë prap, thjesht po mendojmë që të mos bëjmë të enjteve më, se kishim 3 ditë në javë, martë, mërkur, e enjte, mund t'i bëjmë të hënë, të martë, të mërkur, ose edhe vetëm 2 ditë në javë, sepse është e enjtja ishte shumë e lodhshme, uh, termin që kaloi, domethënë, kështu që do ta shikojmë. Prit, prit, çfarë i the motrës more, nuk po e ha in the Albanian way. No. Prit ta shikojmë një herë. Prit ta shikojmë. Po ti e ke hedhë sheqerin poshtë. Koren. Po. Po shumë mirë. Yeah, because I can't feel it. Po, se është bukë për tost kjo, mëm, nuk ka kore të fortë. Si hahet in the Albanian way? What do you mean? Ah, nga që hoqi sheqerin. Edhe i the you are not eating it in Albanian way. No, he's not eating it in the Albanian way. Because he doesn't have sugar on a nana. Ka sheqer mi mam është vaj ajo që ka mbulu sheqerin dhe është shumë yummy. No. Kjo ka qenë e preferuara ime Alina kur isha fëmijë. Okay, then take a bite of it. Did Nana No, give I'm not it to hungry you? to you. Po, kur u rrita pak e bëja vetë, nuk e bënte nana. Mund ta bësh edhe vetë këtë herën tjetër ti. Për shembull. Tani, sa të shtyp pak kafen. Alina, kur të mbarosh, mos harro të lash duart, ë, se është vaj, mam. Ja, po. Pse po? Të kam sjell ujë. Ha, mam! And you too. Look, Lulu is going that way. Look at that. It's from the wind. Yeah. Someone take him. Duhet që të zbres kutinë e pemës edhe të tjerat poshtë, por po mendoja që këtë pupin që i bëra uh, Alinës, Oh, e rrëzova një gjë. Kur të sistemoj librat këtu të dritarja, këto këtu, mendova që ta le aty, edhe mund të vendos dhe batanije ose jastik të tjerë, edhe më duket një kënd shumë i bukur për të lexuar. Ta mendojmë, ta shikojmë, pasi mund ta kthej kështu komplet. Është thjesht fakti që është në dritare, se pamja thjesht pallate dhe pemë janë, ose mund ta kthej nga ana tjetër. Por kështu, Alina besoj do e ketë shumë qef atë pjesën aty. Këtë di pastaj më perdet se do vendosen prap, po ah, kështu për momentin. U lodhëm sot, si ditë e premte që ishte, por mirë, gjynah të ankohemi. Tani kam veshur vetëm pijamat lart, sepse do bëj dush pastaj edhe përtova që të ndrohem komplet, po thash të hap pakon që më erdhi nga Amazon. Që më erdhi. Që pleva do me thënë se s'të vjen gjë kështu, jo. Edhe i thash që më kishte mbaruar lapsi vetullave, sa dukem unë këtu tani, prisni t'jo tregoj nga ana tjetër. Ja, kështu në tapet. Edhe me dritë. Më kishte mbaruar lapsi vetullave. Është ky i Wet n Wild. E shikoni. Nuk e di, këtë e adhuroj shumë prak. Mbaron shumë shpejt. Kaq shumë lodhi për të hequr qesen se e humba atë fillin që hapet, është ky Wet n Wild, ka shumë kohë që po e përdor tani. Kam dhe atë të MAC që e mbaj si rezervë, po ai është fantastik, domethënë nuk bie gjithë ditën as edhe në ujë me zi hiqet. Edhe kam marrë këtë ash brown, tani unë nuk e mbaj mend fix ngjyrën që marr. Zakonisht se është kafe errët. Besoj që do jetë mirë, shpresoj domethënë. Pase mund ta kisha marrë dhe më të errët. Anyway, për ditë ky është shumë mirë. Edhe mora këto, se kam ngelur vetëm tek disa ngjyra që kam unë. Edhe këto ishin 4, nuk e mbaj mend sa ishin, jo të shtrenjta, edhe ishin dhe në ofertë, në ulje, jo në ofertë. Apo është e njëjta gjë, ulje ofertë, po. Jo, ofertë është kur të ofrojnë të blesh një dhe merr një tjetër, ulje kur thjesht janë me ulje, kjo gjëja. Lip contour kit. Tani këto presupozohet të kenë edhe lip balm edhe lapsin, lip liner, liquid lipstick edhe lip liner. Ta shikojmë. Edhe këto që janë kanë të gjitha me qese. Prisni sa t'i hap. E sa limu? I hoqa qesen tani, edhe pas ka ngelur edhe një. Është bashkuar dhe Alina këtu, pas kanë edhe numrat. Se nëse doni mund t'i vendos linkun aty. Janë nuk e di çfarë janë. Këto. Edhe Alina ka gjysmë ore që thot, a më fal një, a më fal një. Nuk janë për ty, mami, këto t'i prishin buzët e bukura që ke ti. Still. Shikoni. Mom, today someone has one of these at school. Qa One thomi, found it. ky është lip liner, ky është lip gloss. Yeah. Shikoni All I çfarë want is ngjyre to është. man found it, so if I only have one. Okay, kjo është ngjyrë. Do ja tregoj pastaj. I Në blic. found at least. Ke sa të duash, Alina. Qa. Edhe lip liner, janë ngjyrat kombinojnë shumë bukur. Po thuaj se të njëjta, po lip liner është At least. pak më shumë, besoj. All I want is errët. do to stop this video Pse? and give me one. Nuk e kam ndërmend të të jap një, Alina. Well, you have four. Kjo ishte And Ky ishte numri 2 që ka goxha pigment. Shikojmë, njëshi do të jetë më i errët. Akoma, ha? 20 02 mi mam. E ke pa mbrapsht. 20. Jo, po 20 në fakt duket aty mbrapsht. Prit, më lër të shikoj pak të tani. Alina! 20. Kjo është, a, kjo është ngjyrë kafe më errët, më pëlqen. Edhe kjo është shumë e mirë, nuk është se s'më pëlqen, po është më për të dalë, për shembull. Fiks ngjyra që po Try it. kërkoja. Oh, I love this one. Është, do t'ja tregoj, prisni kështu me dritë, me flash. Sepse më ka mbaruar dhe ajo ngjyra që është si ngjyrë pjeshk pink që përdorun, edhe ngjyra kafe. Shumë e mirë. Nuk e di sa do zgjasin këto, po I want to open one for you. Prit, që numri ke? Që numri është ai? 11. Okej, numri 1 është. Megjithëse kuti numri 1 e ka si kjo ngjyra dhe numri 2 ndryshe, po s'ka rëndësi. Ta shikojmë që do ketë numri 11, Alina. E shikon që s'janë për ty, as nga kutia nuk të del ajo. Then. A, edhe kjo është shumë, është nude. Shumë e You might bukur, love pak this më e one. hapur se kjo. Oh, super. Now first you're gonna start with this. Prit, mos të ngatrohen njerë, se pastaj po i ngatrova se nuk e kanë dhe këtu numrin këto. Thjesht duhet i mbaj mend nga ngjyra ose nga kutia. Kjo është pak, duhet ta I'm not gonna kishin give you numrin. both of them first. That one. Duhet ta kishin numrin. Ah, I e wanna paskën try. numrin I këto wanna fola try kot. this on my hand. Prit, 11, brown. Can I try this on my hand? Ta provojmë të dora ime, pastaj ti pak fare. Ah, kjo është ngjyra Unë do ta brown. bëj vetë këtë. Like proper brown. Nice. Është kaf më Can you errët. try all of them on Edhe me? mua më shkojnë këto. No all of them, këtë do provojmë. It actually tickles. Prit. It tickles so much. Hiqe tani. Tani hajde t'i mbaj mend unë. Kjo ishte numri 2. Kjo ishte numri 1. Numri 11 edhe 8. Kjo është shumë e lehtë për përditë edhe kjo, pavarësisht se mund të duket edhe nga blici tani. Ngjyra kaf pastaj, wow. Prit mi Alina ta mbaj mend, a ngjyra kaf është 11, okej, futi të dyja brenda. Kjo që është tipike e kafe, se të gjitha e kanë pak atë nuancën e ngjyrave të tokës, përveç kësaj. Kjo është si ngjyrë pjeshk. Shumë të bukura. Mezi pres t'i provoj sepse më kishin mbaruar këto ngjyrat që përdorun në përditshmëri dhe më kishte ngelur vetëm një laps. Like all of Kështu. these. I Kam like marrë dhe this. një krem Nivea zbutës, zbutës, hidratues për fytyrën, se më mbaroi ai Can you që try kisha. my hand? Kremin? Yes. Jo, nuk është krem ky. Që This. Dhe e mira e të mirave është që nuk u hiq kërka. Nuk e di a është waterproof a qa është, se se kam parë me kaq vëmendje. Por Holy crap! Kam bërë me letër të lagur me kaq forcë sa e vrava dorën dhe nuk ikën. Yeah. Nice. Jo të dora, do me thënë. Yogurt or custard and sugar, then flavors like strawberry, chocolate or vanilla are mixed in. Special ingredients are added to keep the ice Shyqyr mbaroi end më në fund. Lëngu i portokallit, gati. Kam bërë edhe tost.